Tenori i famshëm shqiptar Sajmir Pirgu është fituesi çmimit prestigjioz Pavarotti i Art për vitin 2013. Ky çmim i u dorëzua gjatë një ceremonie të zhvilluar në teatrin e qytetit Carreggio, ku artistët dhanë edhe një shfaqje për të mbledhur fonde për bamirësi. Eventi i zhvilluar sot është edicioni 7 i çmimit Pavarotti i Art, i organizuar nga familja e tenorit të paharruar për të nderuar artistët që janë shquar me karrierën e tyre. Në të shkuarën, ky çmim i është dhënë artistëve më të mëdhenj si Andrea Bocelli apo Jose Carreras. Sajmir Pirgu, me origjinë nga Elbasani, konsiderohet aktualisht si një prej tenorëve më të shquar të skenës operistike botërore. Pas studimeve për violin, ai ka mbaruar konservatorin për kanto në Bolzano, në veri të Italisë. Një shtys në karrierën e tij që pikërisht takimi me Pavarotin dhe studimet e kryer në ndritimin e maestros, të cilin Sajmir Pirgu e kujton si një njeri të dlirë e të pastër dhe me një zemër të madhe.